Shikues të ndëruar Talpo, televizioni u përshëndes i ftoi të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Java e Alipashës ka gjelëruar qytetin e Tepelenës me një sër aktivitetesh ku krahas panajirit të veshjeve popullore dhe kulinarisë është mbajtur dhe një simpozium për jetën dhe veprimtarinë e tij. Java e Alipashës ka gjelëruar qytetin e Tepelenës, duke vjuar tre ditën si çdo vit janë organizuar një seri aktivitetesh, ku në fokus ka qenë emblema e këtij qyteti, Alipasha. Një panajir veshjesh popullore të Tepelenës, ku kryesonte kostumi Alipashës, ishte ai që trohuqi vëmendjen e të pranishmëve, duke vjuar me artin kulinar tipik të zonës. Artizanët pjesëmarrës pohojnë se të tilla panajira apo aktivitete duhet të zhvillohen më shpesh, sepse i ndihmojnë në promovim, por edhe në shitje të produkteve të tyre. Në kuadrë të javës e Alipashës u zhvillua dhe simpozjumi, ku morën pjesë personalitetet të cilët komentuan jetën dhe veprimtarinë e tij. Jehona Lavdisa Alipashës është rënjosur thellë në themelet e këtij qyteti, por edhe njerëzve. Ndërsa të tilla aktivitete japin më shumë zhvillim qytetit në aspektin kulturor, turistik, por edhe ekonomik. Tëra shumë e bukur, shpresojmë që këtë qytet jetë një vit i mbarë. Për mua dhe për gjithë pjesëmarrësit që janë në panajir. Dhe ne bukur e duam gjithë, po unë jam me veshjet popullore. Këtë nga bashkia e bashkia të Tepelenës me një për artizanin të Tepelenës. Shpresojmë thash që të jetë një vit i mbarë për punën. Nuk, akoma nuk kam marrë ti të them që është vit i mbarë. Të madhi dhe që luleake, shikoj luleake si e ke. Shikoj rigonin, vjozmra, balsami, murisi jekën për kolesterol, tensione, i kjetë të tëra. Bilë mjekësore i kje bio të manë gjati, gjati me këto mere të rjetën, u i shtot i shesu. I porosis i blej. Sa erë jam bërë panajiret, kam marë pjesë gjithë një. Me kësëzuar ma lëgjit një, mi tëra punoj me turist, u i shtot. Po, është tëra e parë, vim nga Gjirokastra. Përveç gjithë veshjeve populore, që ne përpiqemi të qëndrojmë besnik traditës, pa lëvizur në detaje dhe në elemente të tyre që ato kanë, risi për këtë javën e Alipashës është veshja e Alipashaj dhe veshja e Lord Byronit. Një punë që unë kam qina shtatori që po punoj për të qënë e pranishme në këtë panaj. Është nga takimi i parë që ata kanë bërë kur janë takuar me njëri tjetrin dhe unë nga fotot e vjetra janë përpjekur që të nëzirë ashtu si qka që veshja t'i punë. Duhet të them dy fjalë për lidhje me kasollin dhe i thonë kështu. Kasollja kërkon hoxhaku, zjarin që këndon me vete, aty sa kalon në pragu, duhet quar njëse pete. Krejt kultu që duhet hequ, duhet shtruar ca që lyma, duhet shiu të këndoj, i qatim i lamarini. Në lidhje me kasollin, Ali Pasha që të pasur shumë. Po na ju kemi ardhë që ta promovojmë mallin tonë. Çfarë keni? Kemi fruta të thata të karamelizuar me mjalt, halvë ajo tradicionale që është kohë të para që është bërë. Edhe lëpirëse për fëmijët, domethënë gjithë llojet e shijeve. Shumë mirë, shumë organizim, shumë mirë, njerëzit janë të mirë, shumë mirë. Ne na pëlqejmë. Po në Gjirokastër kemi qenë, po këtu të herë të parë ku marrim pjesë. Në Gjirokastër kemi qenë gjithë panajirët, na kanë ftuar bashkia, këtu për herë të parë. Po na ka pëlqyer, edhe pse është herë e parë, shumë mirë. Ka dështuar sërish raundi i tretë për zgjedhjen e presidentit në Shqipëri, pasi opozita nuk ka paraqitur asnjë emër. Të dielën ka përfunduar e fati që ka patur opozita për t'i propozuar majorancës një ose disa kandidat për kreun e ri të shtetit. Opozita ende nuk ka asnjë emër në atë që përcaktohet si shansi i fundit nga majoranca për të propozuar kandidat për kreun e ri të shtetit. Në raundin e katërt majoranca ka parlamentuar se do të jetë ajo që do të propozojë kandidatët për president që do të çohen më pas për votim në parlament. Në mbledhjen e 57 të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjeve të Vendosjes, kryeministri Albin Kurti ka thënë se qeveria e tij ka bërë përparime në luftën ndaj korrupsionit, si dhe po përgatitet për të hyrë në Bashkimin Evropian. Në mbledhjen e 57 të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjeve të Vendosjes, kryetari i kësaj partie dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se qeveria e tij ka bërë përpjekjet për aplikim edhe në NATO dhe Bashkimin Evropian, pasi zyrtarisht dorëzoi kërkesën për anëtarësim në Këshillin e Evropës. Gjatë fjalës së tij para anëtarëve të Këshillit të Vendosjes, kryeministri u shpreh se një vit qeverisje vendi ka shënuar rritje ekonomike, janë bërë hapa të rëndësishëm në forcimin e sistemit të drejtësisë, ka luftuar krimin dhe korrupsionin, dhe se Kosova është bërë
fanari i demokracisë në rajon. Për vizitën e tij zyrtare dyjavore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kurti tha se ka takuar 7 senatorë dhe 12 kongresistë dhe 7 zyrtarë të lartë të qeverisjes amerikane. Në këtë drejtim, si hap të natyrshëm, e kemi parë edhe aplikimin në Këshillin e Evropës për antarësimin e Republikës Kosovës. Antarësimi ynë në këtë institucion është vlerë e shtuar për Këshillin dhe mundësi për Kosovën që të përparoj edhe më shumë në fushën e të drejtave të njeriut, demokracisë dhe të sundimit të ligjit. Gjithashtu, jemi duke bërë përgatitjet drejt antarësimit në programin për partneritet dhe paqe në kuadrët të NATO-s dhe do të aplikojmë edhe për antarësim në Bashkimin Evropian. Dahet nga jeta në moshën 57 vjeçare, aktori i mirënjohur shqiptar Enea Zhegu. Ai u bë i njohur që në fëmirin e ti, kur luajti personajin e Tomkës në filmin e njohur Tomka dhe shokët e ti. Është ndarë nga jeta në moshën 57 vjeçare aktori i njohur Enea Zhegu. Zhegu vuante nga i sëmundi e rëndë, ndërsa nuk ka mundur dot të mbjetoj. Aktori Enea Zhegu ka qenë pjesë e disa prej filmave më të bukur shqiptar, si Tomka dhe shokët e ti, Lulkuqet mbimure, Njeriu me top, Një jetë më shumë me të tjerë. Ai u bë i njohur që në fëmirin e ti, kur luajti personajin e Tomkës në filmin e njohur Tomka dhe shokët e ti. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Një avion i vogël me 22 persona në bord që po fluturonte në një zonë turistike u zhduk në malet e Nepalit të dielën, ka thënë një zyrtar. Avioni Tara Airlines që ishte parë të kryente një fluturim 15 minutësh në qytetin malor të Jomsomit, u nis nga qyteti turistik Pokhara, 200 km në lindje të Katmandus. Avioni humbi kontaktin me aeroportin pak kohë pas nisjes. Zyrtari policor Ramesh Thapa tha se zyrtarët e avionit nuk kanë asnjë informacion për avionin dhe se kërkimet kanë nisur. Në bordin avionit gjendeshin 6 shtetas të huaj, përfshir 4 indian dhe 2 gjerman, ka thënë një zyrtar i policisë. Në zonën ku është zhdukur avioni ditëve të fundit ka rënë shi, por fluturimet kanë vijuar normalisht. Avionët në këtë kohë zakonisht në këtë zonë fluturojnë përmes maleve dhe më pas aterojnë në një lugin. Kjo është një zonë mjaft e popularizuar dhe të huajt ngjistin malet në këtë pjesë, por po ashtu pelegrinët nga India dhe Nepali vizitojnë një tempull që gjendet në këtë pjesë. Një gol i Vinicius Junior në minutën e 59 mjaftoi Realit të Madridit për të fituar 1-0 finalen e Champions League kundër Liverpoolit. Një sukses i jashtëzakonshëm i madrilenëve, të cilët thellojnë edhe më tej rekordin e trofeve në këtë kompeticion, plot 14 herë. Vërtet Vinicius shënoi, ama njeriu i ndeshjes në Paris ishte portieri belg i Los Blancos, Thibaut Courtois. Gardiani i Realit ishte fantastik në pjesën e parë me ndërhyrjet e tij ndaj Mane dhe po kaq i mrekullueshëm në pjesën e dytë ndaj Momo Salah. Këto ishin vetëm dy nga disa pritjet spektakolare të portierit belg, protagonisti madh sikurse edhe në gjysmëfinale ndaj Manchester City-t. Për të mbrëmjes pa shumë shkëlqim, Reali konfirmoi se mbetet një ekip që në Europë nuk ka konkurrent, qoftë edhe duke mos qenë në kohërat e veta më të mira. Ndonse me veteranë si Modric, Alaba, Kroos dhe sidomos bomberin Benzema, skuadra e strategut Ancelotti ia doli të fitojë La Ligën dhe Champions. Tekniku italian bën histori duke fituar titullin e 4 Champions si askush tjetër më parë, ndërsa Benzema është një hap larg topit të artë. Ministria Ruse e Mbrojtjes ka deklaruar se raketat kanë shkatëruar një arsenal të madh të ushtrisë ukrainase në Kryvyj i Ri. Në këtë qytet kanë lindur presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky. Lajmi është raportuar nga Agjencia Shtetërore e Lajmeve TASS. Ministria e Mbrojtjes tha gjithashtu se sistemet ruse të mbrojtura kundërajrore rrëzuan një avion luftarak ukrainas Su-25 në Dnipro. Ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëndajmë këtu. Mirupafshim.